Mirëse erdhën në Gurmania Channel, në emisionin Shpejt dhe Shishëm. Me mua pajtim Spajaj, sot do të gatujmë një recetë pleskavicë e mbushën. Përtona në vitet 300 gram mishblum, të freskët, mill, kashkavall, një vez, pak qep të përdojmë, një domatin, dy thalbi hudër, po ashtu në disa këpurdha për servimin e pjatës në novitën. Spajnë në novitet një jenë e fillë, të cilën do përdojmë mishën e mbushën. Po, është në novitët edhe mili. Të lagurin që mos në pengojnë pjatët në gjithë të kohës punës. Në novitët një kohë për vezës. Po, është dojtë atë dy thalë një udër. Ure ndër grim pak. Kështu do përdojem edhe pak qep nga kjo. Njefton ka qep. Këtë dojnë të përdojnë pak erëzë dhe të spes djekës me forë. Këtë dojnë të përdojnë pak piper të zi. Mishë dhe grimë për sysën shumë aromat mirë që mësë tjetë dhe bajatë shumë. Për është dhe pak vajolinjë dhe përdojim rana. Dhe përdojim ljubë për përzirë dhe sa të trashët pak, atëherë do të përdojim dhe dorën. Ndërko do është e më në pak magdanez.
Ndërkohë do e përdorim edhe pak folje. Po do e përzim edhe paket. Vamos a ver si vamos a ver. Voy a limpiar con tigón. Voy a tigón aquí atrás de por dentro por dos tipos de güey. Do jedhe pak kryp. Por të dhe pak piper të zi. Ndërkohë dhe grima pak shqip të përzime këpura. Ndërkohë shkelim pjesën e formën. Ndërkohë
pastaj. Vela shumë nuk mund të thjedhim për arsye se këpurdhat e morim vajin vet dhe ndërkohë gjatë pjekjes. Në gjithë pjekjes së bot, e lirën vajin për prap. Pjatësin dhe të sërgujmë. Tërkuj të gremë në pjatës që së në duhen. Mirë gjithmonë që të përdojmë produkte të fresta. Fishkina këpunë të fresta, qepën e frest, por është dhe mishën që kemë nga fabrika Buzhuku, cila përna në gjitha ditë mishë të frest. Kohës pjekës edhe përgjimit të rëshimit, përgjimit pak pjesë dekorit në domatinit. Dhe këpura dhe kemi këshjet dhe shantë që se një mund përdojt të ushimit ndryshme. Për është për pjesën e granit pjatës, apo edhe dhe shantë. Që dhe pjekëm dhe pjesën mesme. Përse që më smetë pa pjekë kusht e këtyna. Dalem edhe një 5 minutë e duhet në krajnë e kundërt. Dhe i kena ofër përfëndimet.
të kura mund të përdojmë edhe pak djekës si pas dëshirë. Por edhe që kena gati. Presim edhe pak pjesën e mishit. Servojmë kurdhët. Provoj që dhe mishin kena gati. Qëllim të e presin e dy pjesë. Dhe të mishin e prejmë në atë njërë që duket pak më bukur, varet dëshirëve tona, po edhe nuk është nevojshme që të pjeket edhe mishi ekstrem shumë, arsye se humbet edhe kalorit. Kjo ishte pra një pjeskavice mbushëm, dhe cilën e kemë sërbuar me këpurdha, mbushëm me kashkavall, me njërës të ndryshme, po ashtu edhe i domatin, në nëvjet 300 gram mirësht bljumë, pak mil, një vezë, pak udrë dhe qepë. Kjerë ishte pjata për ditën e sotme, një bëf mirë, shihemi misionet tjera.